только у тебя. Automatique, mais ça n'est rien. Ah ouais, c'est vrai. Oh God. Universiteti i Logos. A për dinë që të më honë? Universiteti Logos. Bios jetë dhe Logos shkenë. Sa boletini më fort. Keep shopping his feet. Hey, sweetheart! Fuck off, bitch. I love you, Chamari.
Qështë ta? Palatë e torti të Tarusi. Kushtë të ky? Tarusi. Gjitha boletini. A farë ma të zera? Ah, so on in the What'd you say? Hot. Oh my god. Fuck off, bitch. Do bëjnë erë në Lego? Apo jo? Jo, lale, s'me duhen. Përshëndetje. Fuck off, bitch. Shiko, shiko. Përshëndetje. Ka dhe shkojnë dash. Që është mërë këtë dardalet të shtu? Fala, nëse të qëtë në dore në gjënë. Nëse të qëtë minë në me të qëtë në dore. Hey! Kam hupe. Hey, unë këma mëjmë i mojë të kapu që ndashtë, e? Shpëjtë o kam të vërë. Qëlesha kam dhe të vërë.
Ma bukur shumë se Prishtina. Bosh. Holy shit. Look at this. Hey, si mërë farë për litë sa interesant. Sa të stolisë, është si mërë konë dardalica. Përshëndetje komisar. Maja man. Fuck my right.